Ish kryeministri Sali Berisha ka dalë zbuluar se i takon planeve të tij për të negociuar me grupin e Enkeleda Libejajt. Ka disa ditë që Berisha shtriu dorën e bashkëpunimit dhe grupi parlamentar me krye Libejajn ju përgjigj pozitivisht. Ata mandatuan nga Zmend Bardhin që do diskutohet me qëllim që do dilet me një kandidat të përbashkët në zgjedhje. Por ishte Flamur Noka i cili duket se dekonspiroi planet e Berishës. Duket se deputeti Non Grata po tenton të afrohet me Alibejajn që ta bindë të tërheqë pa dinë apel. Berisha nuk e ka ende vulën e PD-s dhe do jetë gjykata që do të vendosë më 3 nëntor se kush do e drejtojë partinë. Por Noka deklaroi para medjave se tani ka ardhur koha që të hiqet dorë nga kjo padi. Koha për reflektim nuk është kurrë vonë, i falenderoj. Tërheqja e padis i jep sinjal demokratëve që jemi bashkë për një qëllim, por sigurisht ka kohë gjithmonë, tha ai. Edhe pse Alibeja e bëri të qartë se bashkëpunimi duhet të jetë vetëm për zgjedhjet vendore, në reagimin e tij Noka duket se flet për një bashkim final. Prej kohësh kemi bërë thirrje për të gjithë faktorët opozitar që duan të mundin regjimin të bëhen bashkë. Shpresojmë që të ecë mbar gjithçka. Edhe grupi Alibejajt duam ta kenë seriozisht. Ne kemi qenë të hapur të bashkërendojmë agendën kundër këtij regjimi. Dëshirojmë që agenda e çdo demokrati, deputet apo jo, të jetë unifikuar me agendën e PD-s kundër këtij regjimi. Mirpresim kontributin e çdo kujt, tha Noka. Por kushti i tyre për të tërhequr padinë duket se nuk pranohet nga grupi Alibejajt. Vetë Gazmend Bardhi ishte i prerë në reagimin e tij, por ka pasur edhe një përgjigje të Agron Gjekmarkajt. Valvitjet e flamurit në erën e ndarjes duhet të ndalen. I zoti e shetë lalli se jep. Pa kushte, pa historit vjetra si prita për qëllimin final, tha ai. Pra duket se deputeti Non Grata do e ketë vështirë të bindë grupin Alibejajt që të rumbej vullën e PD-s. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.